Shiui I met binte mbi asfalt, duke lagur Gitska. Aromaj tokes se lagur përzihej me erën, e hekurit të ndryshkur të porteske kurre nuk më bylaj. Keni kendron të ati, I palevizur, si një statugje kë koha kishte harruar. Per para, në tajdera pak I hapurin gjesh të pjebash, a I nuk I kupton të bosh lakun, vetemin gjente. In gjente në koka, në site ke hapeshin dhe mbileshin nga dali, në jurin e ke nuk kishte me rendesi, mbi tek gjita, in gjente të kajudere. Në gjoshen jeshta dere ke ishte mbilurpes, hapave ke nuk uktjen kurrej. I rashtin të lehte drurin, para e prapa, duke kryzhuar një tingull të sbeta, gati si një peshperitje. Ishte I vetmi tingull në ate heshtje të plote, një heshtje kë kishte peshe, arome, forme. Heshtja kë vjen pas një lam të mire, pa per gjigje. Keni mezi levizi, sikur që do levizje të mund të prishte diçka ke tashme nuk egzistonte. Gezofi indotur ingjitej trupit të dobet. Si të bosh veshtronin larg, duke pritur një figure të njohur ke mund të shfakej në rrugë. Por ai e dinte, thele brenda vetes e dinte, një gjete e tare u rotulua në ere dhe rapara pragut. Undalati e palevizur, sikur të priste bashke me te. Keni uli koken mbi putrat, I mundur nga pesha e padukshme editajve ke nuk ndryshonin. Koha kalonte, si gjithmone, por ai kendronte. Pastaj, një tingull I ndryshem, rotat mbi, gurale që, një motor këndalonte nga dali, keni ngriti koki, bishti ju drod lehta me zi ngjeshëm. Deraj makine su hap me një krishje të tate. Hapa, zemra e kenit filloi të rrihte me shpejt, një shprese e vogël, një ngjesi e vjetër, por e fukishme, nisi të ndizet brenda tij, ngrit, kembet I dridheshin, frime marja ju be, e shpeshte. Por ta u hap me një tingull të njohur, pritja u be e padurueshme, a I kishte pare kak shume hisheke afroheshin, shume here. Por sikur kete here ta ishte ndryshe, ngjeze, I panjohur, keni undal, dora ke preku dorezen, e deres ishte I re. Gishtat ishin të huaj, nuk kishin aromeen e duhur, nuk ishin duart krea I priste, dera ke per vite kishte mbetur hapur, u mbil nga dale, një I zhurme e ulejt, e gjati, sikur edhe agjote në gjente dimgjen e mbiljes. Klik, keni utkur. Gjoksi I levis të shpejt, si të perpikejte kupton të qfare sa po kishte ndodhur. U afruate dera e nu hati vendin ku dikur kishte një hyrje, gervishti si perfaken e forte. Asgje. Pasti hapatu larguan, tingush kesh gjegje. Makina kwe, kishte ardhur tani po largohej. Qdo gje largohej, gjithmone largohej, natarangadale. Keni kendroi ati I palevizur. Si një higje ke koha kishte harruar, dera ishte mbilur. Per hereti pare pas kak vitesh. Dhe në heshtjen e madhetenatis, ai e kuptoj. Kete here nuk kishte as një sargje, as një dritete. Vogël kë talinte të shpresonte. Shui hole vazhdonte të binte. Dske lagur rrugen, e zbrazet të token kë kishte marre iren I rende të shiut të vjeter. Gëni u zgjua nga dale, me levizje të plogeshta, si një higje kë nuk donte të largohej, nga vendi ku I perkiste. Shtepja per parati kendronte e heshtur, dera e saj e hapur per here, një shengje e diçkagje ke mungonte. Aromat e njohura, ishin zhdukur prej kohesh, por ai ndej kërkonte. Në ajshrin e lagesht, midis eres si tokes dhe gjeteve të kalbyura, per pikej të gjegjen gje arome kja I kishte mbetur në kujtëse. Ishte gjithska kë kishte mbetur nga ajze kë nuk, I teriste me, keni levizi drejt pragut, hapate tijsh të kuzes shem, si të kishte frikese mund të prishte diçka të padukshme. Breku dishemene me putrate tijsh të lodhura dhe shikoj brenda. Doma ishte bosh, nuk kishte asgjeve që gjëse një gjete të shkuar, e gdendur në murete pluhurosura. Ajo këtipas dhe ull per balederes, ashtu siç kishte bere, per shume kohi, per gjojna ten, heshtjen kembiste Gitska, tingullin e larget të eres ke perplasej në dritaret e tjera. Cedonate ishte njësoj, s'do mengjes një vazdim I një angti pafand. Një makine kalojnë nga dale. Feneret. Isa gjëndrisua në borin per një sast.
Keni ngriti kokën, bishti I televiz zipak, me një dridje të leta, zemra ju ra me shpejt. Një dere makina shu hap me një krisme të shurdet, hapatran e mbiguret e oborit, zemra e kenit rrite si një daule e larget, ai u dërit mbi kembet e tishte lodhura dhe kendroj ashtu, duke pritur. Në shej zeju degjua, nuk ishte ai ke pristi, nuk ishte zeri ke donte ti dëgjonti. Keni ndalui, hapin që happas, putrat e ti duke ungulitur në balti. Dora kej, uzgjat per të prekurderan ishte e huaj, nuk kështë aromen e duhur, nuk kështë naksetesin e ke ai kërkonte, nuk e shinduart ke ai ngjite, dera ke kështë kendruar gjithmone pak e hapur, bil me njeker si që terende, keni u drodh, zemra e ti gjrite shpajt, si te e ti te meden gju fiksuan në ate ko pedruri këtani ishte bere një mur. A ju afrua nu hati agjrin, pastaj e preku me putra. Prapatij, hapat po largoheshin. Nje e keshur, makine këndizej, rotat ke u rotuluan mbi zavor. Errisira, mbuloj gjithçka, dhe a imbeti ati, si nje hijej harruar në pritje, porque saj here dera nuk kishte as njetesari. E raje shqinte gjetet e të tambideun e forte. A i degjonte zhurmen e tyre duke ferkuar betonin, nje tingull I vogel, I perseritur, si nje peshperitje kë nuk pushonte kurre. Shtepja per para tij këndronte e mbyllur, dera nuk leviste. As një shenjë gjete pervec higjet këndrishonin forme, sa here kere të mbulonin kjelin. Ai nuk e kuptonte kohen, nuk e dinte sa kishte pritur, vetem se ditet kalonin dhe mungesa behej gjithnje e me I rende, si pluhur ke grumbulo hej, mbi shkallet e verandës. Nitet here ishin teftota, here tangrota por gjithmone bosh. Ate pas dite, diçka ndryshoj, hapatu degjuan para se të shfake e figura, një gjurme e leta e pasigurt kjo e vinte nga rruga. A ingriti veshet dhe nuhati agjrin, duke kërkuarën gje arome të njohur, as gje, por hapat nuk ndalonin. Zemra e ti gjrite shpejt, si çdo here kur dikush afrohej. Shpresa ishte instinkt, një refleks kë nuk mund të kontrolonte, edhe pas kak zgengjimesh, a janë depriste. Në horizontu shfak një haje e vogel, një trup I imet, I pavendosur, a ju ngrit nga dale duke ngjere peshen e kembeve të lodhura mbi token e ftohte. Aroma më beriti per paraseta shihte fituren. Nje arome I lehta, lekure I re, frike, I fshehur. Ndryshe nga tek gjithe, ata ke kishin kaluar ndej. Vajza undal para portes. Ishte I vogel, me robat e vjetra, me duart e holla. Ka shtrangonin hekurat e ndryshkur sikur pristengje shenjë per ta hire. A je shikoj nga larg, me si ta erret ke nuk pulitnin, a gjo nuk u terhok. Ende po pret? Zeri I saj e te u heshtjen si një gur ke binën një pelg të kete, a nuk u perg gjigj, sepse nuk dinte si. A gjo e shtiu porten nga dale, metali kërciti dhe tingulli I te gju shpernda në boshlekun e shtepise. A nuk levizi, duke, e parri ate teksa ekte mbi rrugan me di. Vaqsa u ulne gjunje disa metra largtej, nuk u perpok ta prekte, nuk e detiroj te afrohej. Thjesht këndroj ati, duke e vezguar me si te me dhenj, me te me dhenj se duhej per një fiture. Kak te vogel, ai priti. Priti kuj a gjo të ben të ate kë benin të gjite, të fliste me fjallet e buta, të perpikej të gjepte ushkim, ndoshta edhe të tentonte të merte me vete, por a gjo nuk beri as gjenga keto, a gjo vetem sheretju, të kuptoj. Vetem kakta, pastaj këndrojnë gje kohe të gjate pa folur. Era I levis të flokete shkurtar duke ngritur pluhur të holene agjer. A I nuhat të arumen, e saj të persier me erën e tokez dhe të drurit të lagër. Që pastaj pa paralashmerim a I gjo ngrit në kembe, du të vaj prapeneser, të u largua. A I kendroj ati si gjithmone, duke e pare ate, teksash duke I pas këdeses se rrugis, por ate nate, diçka ndryshën dodhi, per heret e pare pas shume kohesh, a I fjeti pa umbledhur në vetë. Pa u strukur prane pragut të dere sikur të perpikej të parandalon të kyj a gjo dëmbëllej përfundimisht, të nësermen ne mengjes a gjo ykti.
dhe të nesërmen prape, aqo nuk u perpok të prekte, nuk e detiroj të bente asje, tjeshtu ullë dhe këndroj. Ndonjë herë fliste me zeteulet, ndonjë herë vetëm shikonte kjelin dhe psheretinte. Si filloi të dallonte ritmin e hapave të saj para se të shite. Aromen e saj para se era të silte. Pranin e saj para se higja e saj të kalonte. Porten, dhe pastaj një pastit e krajt të zekonshme, e beri një hapdrajt saj, vetëm një. Ajo buzekeshi, një buzekeshi e vogël, e kete, dhe nuk tha asgjë. Dieli nisi të perëndonte. Kjeli unë gjiros me ngjirat e ngrohta dhe shtepja hodhi higje të gjata mbi toke. Ai uli koken mbi putrat e tij. Dhe ajo kendroi ati, duke pritur bashkë me te. Era e kalonte mes derrasave të drurit, duke next gjere një zurme të bute, tuaj së një rezore, por të vazhdonte të ishte mbyllur. Ai nuk e shikonte me si me pare, jo me të njajten shprese. Ende vezgonte po, por ndryshe, si dikush që nuk eshte me i sigurt nese. Pesën, vajza vinte çdo dite. Ai tashme e dallon të zhurmen e hapave të saq per para se të shfakej në rrugë. Fershelima e gjeteve, mënyra e ngadal të sesi e këtë mbide, ndale sa e shkurter para se të shtinte porten. Kishte diska tek ajo, më ka nuk ndrajshon të kyre, një këtesi kë e bente ta merte frime ndryshe. Ate pas dite, ajo nuk erdi vetem, një zetjeter, me i forte, me i rritu, e jutkur instinktivisht, duke u të rekur në higjen e verandez. E deggjoj vajzen duke folur me zeteulet, fjallet e preranga era. Pastaj, një psheretime i rende, ai nuk du të vije, dhe zeri qeter, i paduruar. Shte shume i veter për të ndryshuar. Vajza nuk foli. Keni nuk ishte nevoje të shite për të ditur ki ajo po e shikonte duke pritur. Hëndi nuk mund të vazhdosh të vishke të gjithmone, vazhdoj zëri. E nuk të detirohet për asgjo. Druri i portes kersiti. Hapa ke u larguan. Endjunje ere ndryshën e ajer. Ditska si parfumi perzje melodje. Por jo, aroma e saj. Vajza nuk u largua. Ajo beri di hapata nga dalte dhe u ulpranetij, duke ruashtur një distancet e sigurt. Ai u lisite, duke pretenduar se nuk e pa, por e nëngjeu. Aromen e saj, ngrohtesine e lehte ke leshonte lekura e saj. Edhe une kam pritur dike, tha ajo, ai nuk levizi. Nuk e dine se me kupton, por mendoj se po. Era i leviste floket, një figje i rambi fytyre. Dhe ajo e largoj me mazhat e gishtave. Në fillim, besoja se nëse këndroja neta njajtin vend, ai person du tek the hej. Si kur koha mund tek the hej pas bashke me të. Keni mori frimet helle, duke njëre pluhurin e holleke, në ngri hegj nga toka. Anë bëjkoha nuk të het kure, apojo, ajo levis të gishtat mbidhe, duke vizatuar vizha pa kuptim. Nuk do të kërkoj kure të vish me mua. Kure, frime marja e tishu beme e nga dalte. Por nëse ngjej ditë vendus, unë do të gjem duke pritur. Pastaj, ajo nëngrit nga dale duke fshire pluhurin nga duart. Hodhi ngjej veshtrim të fundit drejt shtëpise portes atigi. Pastaj, e që deri të portat e u zhduk në rrugë. Ai nuk e ndoki, por atë natë diçka brenda t'i gjëndrishoj. Ai enderoj. Nuk e dinte se kohë kishte kaluar pa enderuar. Në ender porta ishte e hapur. Era e ngrohtë kalonte. Në për hapesire bosh dhe silten gjë arome të njohyr. Hapat më mbi dishemene e drunjta i shinta lete, të sigurt. Ai dërgjonte dike duke tirur me e merë, por zeri vinte nga shumë e largë, sikur kishte kaluar vite per të mberritur. Deri ati, ai vrapoj dresht hirgjes, po gjithka ke gjeti ishte një boshlek pa fund. U gjue i tronditur, duke mare fryme me forse. Nata ishte e kete rrethti, shtëpia vazhdonte të ishte e mbillur. As një arome e njohur, as një zekëteriste, ai ungrit, shikoj rrugan, pluhurim bitoke duke sikur ishte, levizur nga hapat e dikusht kera nuk kishte arritur t'i zdukte ende. Dhe per heret e pare e pjeti vetën, po sikur,
Eran ere I lehta che le viste gjetet I ta të mbitoken I forte. Keni ishte ati, si gjithmon e kishte. Kene por diskan e sita e tij kishte ndryshuar. Nuk ishte shprese, as dorezim, ishte diçka tjetër, diçka që nuk dinte takuante. Era I kohes, ishte ngullitur në dru. Aje shikonte deren, e mbyllur pangsitim, papritur asgjë, vetëm shikonte. Sa here e kishte bere kete. Sa net kishin kaluar mbi trupin e tishte dobet. Ai nuk dinte të numeronte ditet, por indjente. Indjente në kotka, në lekuren në ashper, në peshen që nuk shihej me si. Hapatu degjuan para zerit, ai e njohu tingullin, ishte I lehta, I matur me ndalesat e vogla, sikur personi hezitonte para se te afrohej. Zemrai kenit rahundrishe, por ai nuk u ngrit, vazhdaloi pak metra larg. Është ngjeu frimen e saj, ngjeu erën e saj, të perzier me botën gjashte, ishte e njohur, por gjoak sa per t'ia tundur bishtin, per t'i ngritur veshet, per të bere diçka me shume se sa tek tente si të paksanga ana e saj. A gjo nuk foli, nuk u afrua me, vetëm këndroj ati, sikur priste kë e të merte në gjevendim, keni këtu kokën dhe shikoj rrugën, atje larg, gjeta vazhdonte. Dërtat e qytetit të vogël, I gjet kë e kënën pangut, pluhuri kë ngrihej nga rutat e një makine kë e kalonte, kishte gjete perte e kesa porte, vajza psheretju. Kam gjelle ushkim, tha, men e fund, ai nuk levizi, era, e dushkimit mberriti e para. Ishte ndryshe nga ajo që kishte ngrene dikur, kur duart e njohura e ushkenin. Por ushkimi ishte ushkim. Barku I tij gerhiste, por ai nuk levizi. Vajza ull nga dale dhe vendosi pakone vogel prej letre prane portes. Pastaj, beri një hap prapa dhe ull në trotuar pangsitim. Keni priti. Koha kaloi nga dale si gjithmone. Si qerimat e gjinkalla venisen, era le kunte deget e pemeve. Hena shfakej me sreve. Dhe vajza vazhdonte të rrinte ati, pa e detiruar per asgjë. Pas një kohe të gjate a jungrit, trupi I dhemte nygjet kercisnin, muskujt ishin të ngurte, e që nga dale e nuhati letren, era ishte e mire. Me kujdes, kafshoj një kope, dhe e pertipi duke ngjere shigjen e pangjohur. Vajza buzekeshi, por ai nuk e pa. Ai e përfundoi ushkimin, lepju buzet e mbeti në vend pa ditur çfarë të bente. Nga zakoni ktheu kokën drejt deres. Ajo vazhdonte të ishte mbyllur, e pandrishuar, edhe vajza e pa deren. Nuk besoi se dikush do ta hape me kete dere. Tha, me një zeke nuk kishte ke kardje, as pritshmëri. Vetëm e vërteta e thjeshte. Këni u liveshet, a gjo u ngrit, fshiu pluhurin nga pantalonat e shikoj rrugën. Ashte vone, a I vazhdoj ta shikonte. Du te kthehem në ser, vajza filloj ta ekte, kaloi porten, u këti edhe. Një here dhe buzekeshi, këni nuk levizi, a gjo u zduk në kthesen e rrugës, natara plotesisht. I ju këtje ne vendin e tiste u likoken ambi putrat, sejta I rendoheshin, per here të pare, nderoa ndryshe. Kete here nuk kishte me dir, vetëm një fushe I hapur, një rrugë pa fund. Dhe hapa këj a I zgjidite të indikte.